Jemi rikthyer në studio dhe kemi një trazovash që nuk i pëlqen fare të rekomandoj. Trazovash vet, ai ka ai do të ikë në shtëpi vet. Ne kemi marrë në emision, domethënë. Ai do të shpaj çunit domethënë. Po, pra. Ta themun pse? Të haj trahana. Kjo pëlqen edhe mua, madje po në qoftë se na fton për mëngjes punë, jemi të. Ke dalë televizori? Sepse vdes. Si sa më nuk e dal. Ja, ty, ke të televizori, e këtu me marë. Marësi, da mi se erdhe. Në TikTok, Soeli ka bërë nami. Jo. Është një pufte që të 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 themu, zotë sa vajza të pëlqenjë ty, nuk e ke i denë. Je herët, je herët. O, Soeli. Ku të shkoni? Mami Marsida, gjithmonë kështu është Soeli? Ja, rezovat. Kështu është Soeli, gjithkohës? Gjyshër, është lastuar shumë. Shumë. Ku e keni gjyshën sot juve? Ku është nëna, mami? Ku është? Është në shtëpi apo? Pa më thuaj një çik. Çfarë ndodh tani në TikTok këtu? Me TikTokun. Unë e dita. Nuk fal. Mirë, më shikoj. Mos fal. Shikoj vetë se po flet atje. Unë videot në fakt i kam bërë me dëshirën time për qef. Unë e dita. Kur shido do bëni viral. Aha. Po, për kënaqësinë time. Okej, ne kemi përgatitur një kolazh videosh, le ti të shohim të gjithë bashkë çfarë bëhen, se dy kolegët e mi nuk kanë TikTok. Kolega tine. Bravo. Bravo, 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 bravo. Të regullon të një ti? Ja, u... Të një për e presh. Po pas të e regullosh? Po të regullosh. Gingy vocal rimendushan bebe ba Psem shikona shtu trishtushan bebe ba Gingy vocal rimendushan bebe ba Psem shikona shtu trishtushan bebe ba Seli. Udara. A për mami një pytje? Pytje. Këtë rita, shtë do bëhesh ti? Me kalik. Të lëmë. Ku është qimi jo të preferuar? Ku është? Shtë të pëlqenë më shumë të hash? Trada. O, trita. Seli, si e ka jemi fshati jonë? Musheta. Musheta? Ne jemi nga Mushetaja. Ha, moshërat mire. Ha? Ha, moshërat mire. Si? O mami! Që ke bërë mu? Se për që nëmë këtje ka bërë shtojë. Që ke jo mam? Jam në shikë. Pse në në? Për që fajë. Hajde. Për që fajë këtë jafo. Po që po për mami në mëgjit e tja? Mirë, atërë këtë e pas ka njësoj si ne, kole. Kur mërzitemi, kemi nevoj për një përqafim. Pa, shë e vërte. A jep push. E, dërët, më thënë, përëndaj nga vetë, mija e futu në depresion. Marsida, shumë i të zeqëm. Shumë i të zeqëm dhe shumë i sinqerë, dëmën. Do më t'i e njëse këtë si përloj familjarën, për t'i e tregu njerëzve tu, besoj, apo ja? Neve kemi një qikrukë, sa bëjmë, nga shpia dherë të kur dalim të autobusi edhe e marim e të rezi. Po, në normal. Edhe që bëjmë, bëjmë video. Në bëjmë njerë, bëjmë video. Janë video në spontane. Soeli, të lutem, edhe pak. Soeli, ti qëfar të të bëhesh kur të rritesh? Kur të rritesh, që të bëhesh? Guzhinjer? Ja, të bëhesh një mutë maj. Do bëhet mekanik, qëmë. Do bëhet mekanik. Do bëhet mekanik. Jo, do bëhet i mutë majë. E qartë, e qartë. Êshtë mi. Shiko, ne e thamë që është sinqerë. E thamë dhe prandaj. Të lutë, mami. Për qenë më tepër dhe justifikimi. Do bëhet shumë i fortë, do bëhet mekanik, apo jo? Do bëhet mekanik, do rrugullë makinë. Jo, do bëhet, thujë dhe jërë tjetër që që ta kemi në regë. Do bëhet mekanik. Që do bëhet mekanik? Të rrugullë makinë e bushit apo të dajës? Oke, Soeli. Do fiqë të qëras me një tas trahana. Dajem trahana? Qa e vu është të? është mikrofon, që ti nuk pranohet. Pullo. Tullem. Po, Soeli, po ti shkojnë në kopësht? A shkojnë të kopështin e mame?
Ja, merë këtë, ti shkon në kopësht. Shkoj. Shkoj, shkoj, thuaj. Nuk fal. Nuk flet, nuk flet. Mos fal. E kemi fik mikrofonin, po më thon nga regjia. Por... A shkojmë te kopështi ne? Ne shkojmë. E si e ka emrin edukatorja jon? Ne shkojmë te kopështi. Mami. Mirë ke. Mirë. Po fal aty televizor. Si e ka emrin edukatorja? Mirë. Përshëndetje, përshëndet. Përshëndet çik me dorë edukatore Suzin. E kemi xham. E kemi xham. Po, e kemi shumë xham tjetër. Po ti dëgjohesh me këtë, dëgjohesh, por më the që ka nisur të flas von shumë. Po. Ka nisur të flas pak. Edhe në bëjmë merak në fillim. Pastaj kishte mbledhur fjalët, i kishte mbledhur edhe tash i po i thot gjitha. Po, shpërtheu për. Unë ngjova. Unë nuk e di se Eli ma tha mua atë apo. Ja tha kolegut. Ja ma tha mua, dhe që përgjigje sinqert. Çka fut fare dhe ne pak a shumë atë punë kemi bërë, nuk e se. Ose, Soel, unë di që ti ke një dashuri të madhe për kafshët. Soel i ka pula, ka qingja, dhe është djalë që zjohet herët shumë. Pa tjetër, shumë zbabit se tendenca e Fabit për bërë intervjisë. Zjo që në orën 5, dhe gjë e parë që bënd për shëndet pula dhe qingjat e nënës. Po. Ja ta pysim, ale, Soeli, e ha pula ti, ha me qënë e pulës? Ta pysim. Shë, shë ku i kanë dalë pula dhe qingjat e nënës. Edhe kujtese qëmë edhe për mami, që do të mbaj mami. Po, pra, po. Soeli, sa pula ke ti? Keni djelin dhe pulat në mamë. Soel, sa pula ka Soelis, për sa pula kujdesi? E, nuk kemi që të bëjmë, do. Kemi pak pula. O, Soel, po ajte mua, ajte flasim bashkë këtu. Soel, edhe kur ha kokoshka, do t'i ndaj me pula. Aha. E mban aji. Po, edhe për sa pula kujdesesh? 4-5 pula. 4-5 pula. Dhe qingja sa ka? 200. 200. 3 janë. Po, si mundet që zdjo qdo dit në orën? 3 janë, po njëri do një tepër. Flen shumë herë. 3 mas dite. Të duke që... Oke, ushimin e duke që e ka qef shumë. Për i qik, do. Përveç të rana, qëfar konsumon dhe dhe? I hanë gjitha nga pak. I hanë gjitha nga pak? Të shi i ka qef edhe pak ato patatinat. Shiko... Di që së është të mi? Jo, pra, do me i hanë gjitha nga pak sa pak, se ka pak e pak. Po ku jetonit ju, si që e fshati juaj? Si ka emri fshati? Nuk ka ata jo, po si e ka e mërshati? Si ka e mërshati? Po, mërshati mërshati. Nuk fëllë. Nuk fëllë, Allah. Nuk fëllë, për zdo, me fëllë. Orë, unë abitëm si mund të shqetsoni njerëzit, në orë 9:30 mjesit të dërëme me fëllë. Pa, a i zjo që më pesë, më të vëllë. Zjo, ka planet e veta, i do të kasin 10 pa i qerek, të më nuk do me fëllë të një. Dhe, do ta, kur të pyesin të qa përën televizor, si të përgjishti, një, një, ma. Oke, unë të e më që intervjisa e rritë si që limi, unë nuk dinë. Shiko, që është një fëmi fantastikë është. Po pa tjetër. është një butë, shko për marsha Allah është. Unë kisha muaj pa usë bavitur si sotë, dhe në drejtë. Në të ardhmen, kur ta shofi, intervjisa dhe tjetë bërë vërtet dikush. Që të keqe ka? Asë të keqe? Në fakt, mami dje, po më thoshtë gjithë kohës që kishte frikën se mos dhe thoshtë një fjallë që s'duaj, po është kesh një fmi. Kjo është fjallë që duhet. Kjo është që duhet. Kjo është fjallë që thuhet. Që thuhet, që thuhet. Thuaj një fjallë tjetër që nuk thuhet. Po se më thoshtë keqa di e di. Mirë, u themë që mos të rezikoj edhe në sinore. Puna. Kolek, shiko, ti the një gjë që është i sinqert dhe një person i sinqert më mirë Soeli sa ata që e thonë në parlament. Do vishtu dhe mjenë. Në opozit e thonë. Po të bëj një pytje dhe doa vetëm një përgjigje nga gjithë intervista dhe sotë, nga gjithë emisioni sotë, që ke mësuar? Sot kam mësuar që ne të dy, kur të rritemi, do bëjmë një, që të bëjmë? Bravo! Bra, intervista e vitit. Intervista e vitit. Kjo është frima. Mami, mësundje, kej, sepse ti nga e thetë që është rritur me gjyshërit. është rritur me gjyshërit. Qa të thot gjyshërit të kur të rritesh, që të bëjsh? Që të bëjsh kur të rritesh ti? Mekanik. Mekanik. Mekanik, më kur, mekanik. Tani fol, mekanik, do bëjmë. Tani flit.
Mekanik ose ose do bëhet mekanik, po kush ka mësuar të rregullosh makina? Kush të ka mësuar ti mam? Bushi apo Daja? Ha? Në mam. Unë them që mos ta torturoj me kalamarin se shef veten aty dhe shef edhe po. Pra, kur makina është e prishur, makina është e bër, si është bër makina ku prishet? Është bë? Si themi? Është bë. Bravo. Prish, bravo. Ja si fillon edukim. Ja, ja mrekulli. Faleminderit. Ti je për të dhënë patjetër mësim të parashkollorit. Po qartë. Ai ka për të kënaqur shumë dhe unë ju them vazhdoni të publikoni sa më shumë. Faleminderit për jush dhe e paçi me jetë dhe me shëndet domethënë. Dhe të gjithë bëj shumë të falë. Faleminderit juve për ftesën. Tani çik me kursim këto ushqimet që do mundohemi. Do mundohemi. Sa peshon? Ja ta peshojmë, ja ta peshojmë. Hajde peshojmë. Peshojmë gjatë. Ti hyen kocka gjatë. Korrekt. Ta. Ja. 48. 48. Më pak 48. Më pak. Më pak 44. Do ta bësh një përshëndetje për gjithë ata që po të shohin. Do ta përshëndesësh më shumë. Po. Ah, kjo ishte përshëndetja. E, pas pak me zonë Florenca. Mi më të sinqert ka, nuk ka për të pas. Rekord sinqeritet. Nuk ka. Jo, më rekull, dhe më. Jo, si via editorial.